Atëherë, neve këtu kemi dalë për të drejtat tona. Kryeministri ka deklaruar që do ta marrim të gjithë pagën e luftës. Neve ndërmarrja jon ka paguar siguracione dhe kontribute për çdo ditë për neve na ka hequr vetëm një periudhë prej 3 javësh. Tani ne edhe kemi qenë sistem dhe s'kemi marrë. Kemi dalë nga sistemi prap nuk kemi marrë. Tash ose ai nuk mba fjalën dhe del thot prallla në televizor ose diçka nuk shkon këtu. Ne duam pagën e luftës siç e kanë marrë ata të tjerët që kanë punuar. Çdo ditë, vetëm 2 ditë janë hequr nga sistemi dhe vetëm 2 ditë kanë ndenjur shpikam njerëzit e mi që punojnë në ndërmarrje të tjera. Ata e kanë marrë, ne se kemi marrë. E kemi bllokuar për të drejtat tona, kemi paguar tatime, kemi un kam 18 vjet që punoj. Un dua të drejtën time, siç e kanë marrë të gjithë, pothuajse të gjithë 86% thotë ai e kanë marrë, e dua ta marr dhon. Neve nuk lëvizim nga vendi pa marr 40.000 lekë që ka premtuar kryeministri që ka marrë votat tona. Ne nuk po punojmë sot, kemi bllokuar punën, edhe këto nuk do i lëmë punojmë derisa ne të na paguhet paga. Se ne kemi ne mi fjalë jemi pagu siguracionet, po ne s'kemi marr as lekë as gjë. Të herë ne në siguri me jemi regjistruar në datën 15 dhe ne nuk kemi filluar punë atë datë, ne kemi filluar më mbrapa dhe pra punën e kemi me ditë të pjesme, ne kërkojmë të drejta tona, prandaj dhe jemi këtu sot. Kemi rrezikuar jetën tonë, kemi ardhur në punë atëherë kur Edi Rama tha shkonin punë rrobaqepsit. Ne kemi ardhë, pastaj, kur ne nuk kemi punë, që nuk na vim puna, jam blokuar dokana dhe ato kemi ndonjë pa punë, atëherë neve kemi ndonjë në shpi. Tani Edi Rama duhet përgjigjet, duhet na japë rrogën. Duam drejta tona, duam drejta tona, duam drejta tona.